from there. O zoti Sefa, ju lutem mund të më përcaktoni pak numrin dhe datën e depozitimit të kërkesës që po shqyrtohet? Zoti Sefa, e kemi bërë këtë diskutimi dhe nuk e di pse jeni duke bërë autogol vetes në këtë çfarë po thoni. Sinqerisht e them, ne po shqyrtojmë kërkesën e Partisë Demokratike për të regjistruar si subjekt zëvor. Autogolin ma lini mua ta bëj importime, unë dua të di nga ana juaj, dua numrin e kërkesës që po shqyrtohet në këtë moment dhe datën e depozitimit, numrin e protokollit që kam në KQZ dhe datën e depozitimit. Tani, ne jemi duke shqyrtuar kërkesën e Partisë Demokratike për të regjistruar si subjekt zgjedhor. Kërkesën për të regjistruar partia si subjekt zgjedhor e ka bërë pala juaj dhe pala tjetër. Po pra.